Takohemi për një libër. Unë jam Rudina Xhunga dhe i bashkohem me shumë kënaqësi ftesës së Mirela Kumbaros për t'u bashkuar në letërsi, për t'u bashkuar në libra, për t'u takuar në prallë, asë kjo që do lexoj tani, një pjesë nga prallat e Pitilushës. Pitilusha ka shumë lodra, shumë rroba, shumë kukulla, shumë çokollata, shumë dashuri. Ajo ka aq shumë gjëra sa mami kur vjen mbi ri i thot: "Pitilusha, sot është dita kur duhet të ndahemi nga disa lodra dhe të adhurojmë atyre që kanë më pak se ti. Ndaj merr një kosh, fut aty disa nga rrobat që nuk i përdor më, disa nga lodrat që nuk luan më, dhe t'i adhurojmë të vegjëlve që nuk kanë si ti." "Po pse nuk kanë, oma?" pyet Pitilusha. "Se mami dhe babi tyre nuk kanë punë si mami dhe babi yt." "Po pse nuk punojnë ata, ma?" "Nuk kanë punë, Pitilusha. Po të mos kesh punë, nuk e as lodra, nuk e as dhurata." "Ata rinë gjithë ditën me vajzat e tyre me që nuk punojnë." "O sa qef, oma. Kushtu dua dhe unë të mos punosh," thot Pitilusha.